Opinioni ndryshëm në Kosovë tashmë ka filluar korin e ti, duke kujtuar dhe duke kapur handicapet e Albin Kurtit kur ishte në Kosovë, kur ishte lapsus në opozit. Pa dyshim që kështu ka ndodhur. Zoti Kurti ka pasur një qëndrim radikal dhe emri i organizatës që ai drejton është vetë vendosje. Por a mund të ketë vetë vendosje në rastin vetë vendosje po themi puritane, pa ngjyra të interesit global, të interesit global perëndimor dhe jo atit, jo perëndimor. Jo, s'mund të ketë. Dhe sot Kurti nuk përfaqëson vetëm lëvizjen vetë vendosje, por përfaqëson të gjithë Kosovën. Është kryeministri edhe i opozitës. Kështu funksionon demokracia. Dhe leximin më të mirë sipas nesh, nuk pretendojmë që po themi mrekullitë e botës, po lexojmë racionalisht, po lupojmë sipas konceptit redaksional të emisionit, qëndrimet e aktorëve të rëndësishëm. Dhe në këndvështrimin ton, zoti Aradine është interpretuesi më i mirë i mundshëm i këtij realiteti. Dhe në fakt, për ju ne do sjellim etapën e dytë të këtyre negociatave. Dhe për këtë i japim zë qëndrimit teknik të grupit negociator të Prishtinës në dialogun me Beograd. Le ta dëgjojmë zotin Bislimi. Kryenegociatori i Kosovës në dialogun me Serbin Besnik Bislimi i ka thënë të martën Parlamentit Evropian në Bruksel se ekzistojnë tri kushte kryesore për fëmijët e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Asociacioni duhet të jetë në përputhje me ligjet e Kosovës, duhet të jetë në përputhje me qëndrimin e BE-s, se nuk mund të ketë fuqi ekzekutive, siç është thënë në letrën që ishte përfaqësuesja e lartë Federica Majorini, e kishte dërguar kryeministrit të Kosovës, së treti që asociacioni të mos paraqisë nivelin e tretë të pushtetit. Ai ka thënë se sipas ligjeve të Kosovës nuk mund të ekzistojë autonomi territoriale e serbëve në Kosovë. Bislimi ka përmendur se 60% e serbëve në Kosovë jeton jashtë pjesës veriore të vendit. Mëtej ai ka shtuar se marrëveshja e përfshin edhe një pikë që parashis zbatimin e marrëveshjeve të arritura në të kaluar në dialog, por që ajo duhet të sqarohet. Nuk ka kuptim të diskutohet për disa marrëveshje që janë të kaluar e të cilat tash zgjidhen me marrëveshjen e fundit. Pra duhet të shohim se cilat janë marrëveshjet që janë akoma të vlefshme e cilat janë të kaluar tashmë. Bislimi ka thënë se tani më fokusi mbetet te akordimi për planin për zbatim të marrëveshjes. Nuk do diskutohet me propozimin, por do të fokusohemi në pjesën e dytë, që është edhe më e rëndësishme sepse ka të bëjë me implementimin. Duhet ta fokusojmë energjinë që të dizajnojmë planin për të shmangur paqartësitë, si dhe për të sqaruar obligimet e të gjitha palëve që dalin nga kjo marrëveshje, ka thënë Bislimi teksa u është përgjigjur deputetëve. Ky ishte interpretimi teknik i këtij elementi historik, dhe padyshim është i rëndësishëm për të kuptuar dhe interpretimet politike. Ne për të qenë etik dhe për të dhënë dimensionin demokratik, marrim dhe një zë që në një farë mënyrë është zë historik në Kosovë. Ne e kemi patur të ftuar e pasere, është zë i debatueshëm në Kosovë, me organizime të caktuara ushtarake në historinë e UÇK-s në mënyrë paralele, me procese edhe gjyqësore. Por ne interpretojmë vetëm opinionet. Opinionet në demokrati janë të mirë pritura.